Instagram dhe Facebook së shpejti me pagesë, por në ç’kuptim, ju lutemi bëni subscribe, Essato. Përdoruesit e Instagram dhe Facebook tani do të mund të paguajnë për verifikim të adresës, konkretisht për atë shenjën e tikut blu që shfaqet në emrin e personazheve të njohur. Meta Verifiet do të kushtojë 11.99 dollar në muaj në EB ose 14.99 dollar për përdoruesit e iPhone. Do të jetë në dispozicion në Australi dhe Zelandën e Re këtë javë. Mark Zuckerberg, shefi ekzekutiv i Meta, tha se masa do të përmirësoj sigurinë dhe originalitetin në aplikacionet e medjave sociale. Lëvizja vjen pasi Elon Musk, pronari i Twitter, zbatoi abonimin premium në Twitter Blue në nëntor 2022. Shërbimi i abonimit me pagesë i Meta nuk është ende i disponueshëm për bizneset, por çdo individ mund të paguajë për verifikim. Distinktivët ose tiks blu janë përdorur si mjete verifikimi për llogaritë e profilit të lartë për të nënkuptuar vërtetësinë e tyre. Abonimi do t'u jepte përdoruesve që paguajnë një distinktiv blu, rritje të shikueshmërisë së postimeve të tyre, mbrojtje nga imituesit dhe akses më të lehtë në shërbimin ndaj klientit, tha Meta në një postim në faqen e tyre të internetit. Ndryshimi nuk do të ndikojë në llogaritë e verifikuara më parë, por vuri në dukje se do të ketë një rritje të dukshmërisë për disa përdorues më të vegjël që verifikohen falë veçorisë me pagesë. Veçoria e verifikimit të pagesës për Twitter u ndërpre nëntorin e kaluar kur njerëzit filluan të imitonin markat e mëdha dhe të famshëm duke paguar për tikun blu. Meta tha se emrat e përdoruesve të Instagram dhe Facebook do të duhet të përputhen me një dokument ID të dhënë nga qeveria për t'u lejuar të verifikohet dhe përdoruesit do të duhet të kenë një fotografi profili që përfshin fytyrën e tyre. Webfaqet të tjera si Reddit, YouTube dhe Discord përdorin në mënyrë të ngjashme modele të bazuara në abonim. Meta nuk ka specifikuar ende se kur funksioni do të shpërndahet në vendet e tjera, megjithse Zuckerberg tha në një postim se do të ndodhte së shpejti. Në nëntor, kompania njoftoi 11.000 humbje pune si rezultat i mbi investimit gjatë pandemisë COVID-19.